Partizani do të luajë të dielën një ndeshje të rëndësishme sa i përket objektivit të vetëm të mbetur në këtë sezon, pjesëmarrjen në Europa League përmes kampionatit. Të kuqë do të luajë në Durrës ndaj Teutës, që cilësohet si një nga ndeshjet më të vështira duke parë që Dursakët rrezikojnë shumë qëndrimin në kategorinë superiore. Megjithatë, trajneri Partizanit Sulejman Starova, më shumë se sa kundërshtarin apo aleancave të ndryshme që mund të bëhen, ka frikë arbitrat me gjykimet e tyre skandaloze. Ajo që drua më tepër që bëm një pauzë, një frymarrje, sepse patëm një gjykim me djem 3, edhe ajo që i druem kështu pandrojtë janë gjyqtarët, këto. Në qoftë se ato do të vazhdojnë që të na gjykojnë mirë, kjo është një premisë shumë e mirë. Sepse, për të thonë troshë Shqipëri, aleancët, në qoftë që i skuadrës do me kam relatat mira me tjetër, s'ke që i bën asajt, edhe pse se nuk jemi as në Angli, as në Spanjë, këto. Për jemi në Shqipëri. Por paktën një gjykimi jo. Ndeshja Teuta Partizani do të luhet të dielën orën 17 dhe tifozët më besnik Ultras Guerrillës kanë paralajmëruar pjesëmarrjen. Klubi i Partizanit edhe në ndeshjen e fundit ndaj Skënderbeut u gjobit nga komisioni disiplinës për shkak të sjelljes së tifozëve që hodhën tymuese në fushën e lojës.